Me zhvillimin e teknologjisë, bota ka avancuar shumë. Projektet e mëdha kërkojnë pajisje më të mëdha në mënyre që të realizohen më shpejt si dhe me një kosto më të ulët. Projekte si për shembull autostradat, tunelet, mënyrat me pajisjet dhe makineritë normale kërkojnë një kohë goxha të gjatë që të realizohen. Por shumë vende të botës kanë krijuar makineri të mëdha që kryejnë një punë shumë të madhe për një kohë shumë më të shkurtër, se sa makineritë normale që përdoren në industrinë e përditshme. Këto janë disa nga makineritë e rënda më të fuqishme në botë. Shikojeni videon deri në fund dhe zbuloni cilat janë këto makineri që kanë ndryshuar historinë, por edhe mënyrën se si shkenca po zhvillohet. Pelqeni dhe shperndani videot tona, si dhe mos harroni të abonoheni për video të reja. Strato Launch është avioni më i madh në botë me një gjerësi prej 117 metër. Është më i madh se një fushë standarde futbolli dhe 2 herë më i madh se një Boeing 474. Në mënyrë që të ngrihet dhe të ulet në mënyrë të sigurt është i pajisur me 28 rrota, është e mahnitshme të mendosh se kjo gjë mund të fluturojë dhe të mbajë një peshë prej 580 tonë. Ky avion është i pajisur me 6 motor të fuqishëm, ku avionet komercial zakonisht kanë 2 ose 4 motor të tillë. Ky avion kërkon vetëm një pilot dhe një ndihmës për ta drejtuar. Qëllimi i këtij avioni është që të transportojë satelit të vegjël në orbitën e ulët të tokës si dhe për fluturime hipersonike. Big Bertha makineria që gërryen tunele. Bertha peshonte me një peshë të paimagjinueshme prej 6700 tonësh dhe me diametër 17.5 metër, ishte më e madhe se makineritë e tjera të gërmimit të tunelit. Kjo makineri kushtoi rreth $80 milion për tu ndërtuar. Ishte aq e madhe dhe komplekse sa pjesët u ndërtuan në një fabrike të specializuar në Japoni përpara se të dërgohej në 41 pjesë në Seattle, Amerikë. Ajo filloi të punojë në vitin 2013, por pavarësisht nga madhësia e saj, asaj u deshën 4 vite për të përfunduar një tunel prej 2830 metër. Një nga arsyet sepse punonte me ritëm aq të ngadalt ishte që të mos shkaktonte shumë tronditje në nëntokë, pasi sipër kishte ndërtesa dhe mund t'i dëmtonte nga tronditjet e gërryerjes. Tuneli 99 ka një kapacitet lëvizje prej 110.000 automjete në ditë dhe secila prej tyre i detyrohet Berthës. Bertha u çmontua dhe u shkri pasi përfundoi tunelin 99, pjesët e saj u ripërdorën për makina të tjera. Big Vin. Kjo makineri e jashtëzakonshme spërkat se përdoret për të luftuar zjarret që përndryshe do të ishte e pamundur të shuheshin, duke përfshirë zjarret e shkaktuara nga derdhjet kimike jashtëzakonisht agresive. Pa këtë makineri është thuajse e pamundur që ato të fiken për arsye se ato janë shumë të shpejta dhe temperatura e tyre është shumë e lartë. Kjo makineri nuk është krijuar në të vërtetë për të luftuar zjarret, por ishte ndërtuar për të pastruar tanket që ishin kontaminuar nga sulmet me armë kimike në Bashkimin Sovjetik, komponentët gjurmë të cilëve mund të mbeten të rrezikshëm për vite me radhë. Kjo makineri ka një stabilitet të madh dhe në krye të 2 turbinave reaktiv të vendosur fillimisht në avionin luftarak klasik MiG-21, këta motor masiv mund të rrotullohen me shpejtësi dhe kanë një saktësi mbresëlënëse. Kjo makineri ka aftësinë të lëshojë 830 litër ujë në sekond. Big Vin gjithashtu nxjerr një sasi të madhe ajri kur funksionon që shërben për të pastruar tymin dhe flakët. Caterpillar 797 është modeli i madh i parë i prodhuar që nga viti 1998. Modeli i tyre i vitit 2009 ishte arritja e tyre më e madhe. Me një gjatësi 49 metër dhe gjerësi 14 metër është modeli më i madh i këtij lloji. Ky lloj mjeti është kryesisht i dobishëm në minjera si dhe në hapjen e shtigjeve për ndërtimin e autostradave dhe digave. Ky lloj mjeti ka një kapacitet ngarkese prej 400 tonësh dhe shpejtësia që arrin shkon deri në 68 km/h. Këto gjigant ndërtohen në një nga 6 fabrikat e ndryshme në Amerikën e Veriut. Pjesë të mëdha transportohen më pas te klienti, të cilat mund të kërkojnë 12 ose 13 rimorkio për tu transportuar. Kobelco SK 3500 od.
Kjo makine është projektuar për të shembur ndërtesa shumë të mëdha dhe kryen një punë mjaft të madhe për një kohë relativisht të shkurtër. Kobelko SK3500 të hyri në librin e rekordeve botërore Guinness në vitin 2005 si makina me lartësinë më të lartë të punës, aq i gjatë sa të mund të kape kullën e anuar të Pizës dhe ndoshta më në fund mund ta drejtojë. Lartësia që mund të punojë shkon deri në 90 metër, duke e bërë të lehtë punën për prishjen e objekteve të larta. Ky lloj skavatori është më i madhi në llojin e tij në botë. Rrota Falkirk. Rrota Falkirk është një ashensor varkash rrotulluese në Tamford Hill, Falkirk, në Skocinë Qendrore, që lidh kanalin Forth dhe Clyde me kanalin Union. U hap në 2002 si pjesë e projektit Millennium Link. Rrota i ngre varkat me 24 metra, por kanali Union është 11 metra më i lartë se ujësiellësi që takohet me timonin. Varkat duhet gjithashtu të kalojnë nëpër një palë brav midis majës së timonit dhe kanalit të Unionit. Rrota Falkirk është i vetmi ashensor varkash rrotulluese i këtij lloji në botë dhe një nga dy ashensorët e varkave që punojnë në Mbretërinë e Bashkuar, tjetri është ashensori Anderton Bolt. Ky projekt ka pasur kosto prej 84 milion pound, në qendër të cilit ishte rrota Striking Falker, ashensori më i madh i varkës rrotulluese në botë. Mënyra se si funksionon është që një vark hyn në njërin skaj të ashensorit, ndërsa skaji tjetër është i mbushur me ujë. Rrota atëherë duhet të sigurojë forcë të mjaftueshme për të filluar rrotullimin e ashensorit si një shtytje e madhe dhe inercia bën pjesën tjetër duke kaluar varkën në kanalin tjetër. Ky dizajn unik përdor një sasi të vogël energjie, kjo është për shkak se shumica e ashensorëve të varkave përdorin motor që mbajnë varka të rënda gjatë gjithë udhëtimit të tyre. Kase STG 405 të linjës STG, Schaiger. Këta traktor përdoren kryesisht në fermat amerikane për lërim e fushave të mëdha nga fermerët. KSI prodhon një gamë të gjerë traktor STG nga seria 405 në 682, këta numra i referohen kuajfuqive të automjetit dhe duke marrë parasysh se sa të mëdha janë. Gjerësia e gomave të tyre shkon mbi 2 meter, si dhe pesha e tyre i shkon rreth 335 kg. Në fakt, ato janë edhe më mbresëlënëse kur mendon se modelet më të mëdha mund të pajisen me shina dhe jo me rrota, këto ndihmojnë në stabilitet, por gjithashtu i kthejnë këto makina në tanke të mirëfillta. KSI vuri në provë traktorët e tyre të fuqishëm në 2005 kur STG 500 vendosi një rekord botëror duke lëruar 321 hektar në vetëm 24 orë, që ishte 70 hektar më shumë se rekordi botëror i mëparshëm. Pesha e këtyre traktoreve gjigant shkon deri në 29.000 kg. Prersja e druve Timberjack. Këmbët e Alker janë në gjendje të skanojnë tokën. Me sensore të jashtëzakonshëm që poshtë tyre dhe të rregullojnë portën, presionin e hapat e makinës në përputhje me rrethanat, gjatësia e çdo hapi mund të jetë midis 12 dhe 35 inç. Megjithse Alker peshon 13.000 kg, që është më shumë se një autobus standard shkolle. Ai ka 6 këmbë që e shpërndajnë atë peshë në mënyrë të barabartë. Peshëmbajtësia Kombolith. Transportuesi stradell dhe qëllimi i tij kryesor është transportimi i kontejnerëve të rëndë në porte dhe anijeve. Makineria përmban 3 rrota në një shasi që me të vërtetë e bën të duket sikur ka këmbë. Kapja të fuqishme në pjesën e sipërme të shasisë janë në gjendje të kapin kontejner. Transportuesi SA3 ideal është mjaftueshëm i fuqishëm për të ngritur një peshë totale prej 35 tonësh. Transportuesi ka një peshë prej vetëm 17 ton, trarët të SA3 janë të rregullueshëm dhe mund të shtrihen në më shumë se 2 fishin e madhësisë së tyre. Transportuesi relativisht i lehtë me këmbë është më efikas në karburant se sa vinçat më të rëndë. Overasen TV 2200. Është borë pastruesi vetëlëvizës më i fuqishëm në botë, specialiteti i tij është heqja e borës nga pistat e aeroportit. Mbush borën e cila më pas futet në një shtytës. Kjo është e ngjashme me një ventilator të fuqishëm në gjendje për të ngritur borën më shumë se 110 metër largësi. Ka një forcë prej 2200 kuaj fuqi dhe është në gjendje të pastrojë deri në 12.000 ton borë në orë.
Pëlqeni dhe shperndani videot tona, si dhe mos harroni të abonoheni për videot e reja. Faleminderit që na ndoqët.